Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Po ju prezantoj me mënyrën se si ti bëni të duken të rinj, tiganët tuaj të vjetër e të djegur. Të pastrosh tiganët dhe sa të shkëlqeje për sëri, sa po të digjen, nuk është gjithmonë një të tyre letë. Nëse nuk arrini të bëni të dukeni sikur sa po i keni bler ato dhe jeni duke i pastruar pa marrë rezultate, ndiqni këto këshilla të dobishme për të bërë kuzhinën tuaj të duket si e re. Nëse arroni të lani me njëherë enët, ose arroni që keni vënë vezët në tigan, rezultati përfundimtar është ndoshta një tigan i djegur. Nëse ju përgatitni një darkë me smish, pa dyshim, kjo është diçka të cilën nuk do të donit ta shihnin të ftuarit tuaj. Nga kjo situatë e pakëndshme, ju mund të shpëtoni duke përdorë vetëm uthull dhe bikarbonat. Pastroni përëndësin e tiganit. Për të hequr stresat e djegura, merrni një filxhan plot me uthull, dy lugë sot buke, një filxhan ujë dhe një sfungjer të pastër. Hidhni filxhanin me ujë në tigan, sapo të mbulojë pjesën e poshtme të tij, dhe shtoni uthull. Vendoseni këtë përzierje të ngrohtë derisa të fillojë të vlojë. Dhe sapo të vlojë, hiqeni më një herë tiganin dhe shtoni sodë për pjekje. Lejeni të pushojë për pak. Në më sfingjer, hiqni lehtësisht stresin e djegur. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu.